Grabitja e kësaj të ente tek mbikalimi i Kasharit është skenari i ripërsëritur i disa ngjarjeve të tjera të rënda të ndodhura në harkun kohor të dy viteve në kryeqytet. Më e rënda është ajo që ndodhi brenda rrethimit të aeroportit të Rinacit, ku grabicit arritën të merrnin disa milion euro nga shërbimet e sigurisë private. Autorët e grabitjes spektakulare mbeten ende të panjohur për policinë. Më 13 shkurt të vitit 2015 në filialin e një banke të nivelit të 2 tek treni u rëmbyen 2.8 milion euro në momentin që po shkarkoheshin nga makina e kompanisë sigurisë. Autorët e vërtet të kësaj ngjarje nuk janë kapur dhe sot. Në dhjetor të njëjtit vit një tjetër grabitje u regjistrua në autostradë. Furgoni i blinduar i kompanisë private që transportonte plot 3.8 milion euro drejt Rinasit, u sulmua në afërsi të kthesës së Laknasit. Një furistrad i prej u rrugën mjetit të kompanisë private, dhe megjithëse ai ishte i blinduar arritën të hapnin dyert dhe të merrnin thasët me valutë. Edhe në këtë rast autorët e ngjarjes nuk u identifikuan, ndërsa ngarkesa si në të gjitha rastet kishte si destinacion një vend të Bashkimit Evropian.